Maqedonia e Veriut e përfundoi procesin e votimit. Dy ciklet zgjedhore të mbajtura me 24 prill dhe 8 maj u kurorzuan me fitoren e vëmëro dhe pëmënes, partia e cila fitoi më së shumë të vota, mbi 400.000, kurse partia që edhe vede pranoi humbjen ishte LSDM, e cila nuk mori më shumë se rreth 150.000 vota. Votat e koalicioneve më të mëdha të përkthyera në mandate deputetësh janë vëmëro me 58 deputet dhe LSDM 18 mandate deputetësh. Kampi Shqiptar, Fronti Europian fitoi mbi 137.486 vota ose 19 deputet, kurse koalicioni vlen 106.991 vota ose 13 mandate. Risi në këto zgjedhje janë 6 mandate televizje ZNAM, e cila mori 55.539 vota. Me një shifër të afërt është edhe partia Levica, e cila ka marrë 67.338 vota dhe po ashtu ka 6 mandate. Mandatet e partive të Frontit Europian janë: BDI ka 10 deputet, Alianca e Zeadin Selës 4 deputet, PDSH 2, TDP 1 deputet, Lëvizja e Turqëve 1 deputet dhe Lëvizja Populli 1 deputet. Sipas njësive zgjedhore, në njësin 1, Blerim Beqeti dhe Ilir Hasani, në njësin zgjedhore nr. 2, Sadullah Duraku, Skender Recepi Zeidi, Diana Toska dhe Elmi Aziri, në njësin zgjedhore nr. 5, Zeadin Sela, Musa Gjaferi, Arbana Pasholli dhe Ismail Jauski, në njësin zgjedhore nr. 6, Ali Ahmeti, Talat Gjaferi, Ilir Edauti, Menduh Thaci, Rina Ajdari, Bejgjani, Jan Ilias, Ilir Demiri, Salim Murati dhe Fatmire Isaki. Mandatet e partive të koalicionit vlen: Alianca e Arben Taravarit 5 deputet, Lëvizja Demokratike 3 deputet, Alternativa 2, Besa 2 deputet dhe Vetëvendosja 1 deputet. Mandatet e vlenit sipas njësive zgjedhore: në njësin zgjedhore nr. 1, Izet Meqiti dhe Bekim Sali, në njësin zgjedhore nr. 2, Afrim Gashi, Riad Shaqiri, Merita Kojagjiku, në njësin zgjedhore nr. 5, Salim Sulejmani dhe në njësin zgjedhore nr. 6, Bilal Kasami, Bekim Qoku, Mimoza Musa, Halil Snopçe, Fatmir Limani, Saranda Imeri Stafaj dhe Sadik Sulejmani. Kujtojmë se këto janë nga 98.60% të rezultateve të përpunuara nga KSZ. Kjo e fundit pasdite ka paralajmëruar rezultatet e 100% të votave të përpunuara. Dalja e qytetarëve në votim më 8 maj ka qenë 53%, kurse më 24 prill ka qenë 48%.